Miq të dashur, kështu po e fillojmë sa ditën e diel me mysafirët e parë për ditën e sonme. Kam kënaqësinë dhe nderin t'i kem këto dy futbollistë të kombëtarës të Kosovës. E kemi Florentinën edhe Kaltrinën. Mirë se erdhët. Qikat mira, qikat reja, talentu me sa dush, për a bojnë edhe krenar besa me lojtë e tëre. Edhe pse lojnë e fundit nuk e keni kur fitore, për nuk do me thonë tash, mos më joftu në emision. Mirë se erdhët e njerë. Mirë se gjatë. Qysh filloj gjithçka me futbolin, me sportin? Kaltrin, po fillojna me ty mas e kjemri, Kaltrin, po t'jave për parësi. Falem dit, për ftesën, fillemisht, kom fillu me lujtë futbol në Lagje, për arsye se, kom lujtë me djemë, për arsye se femna tira nuk kanë shfaq interesim për me lujtë futbol. Pastaj, kom fillu në grupe në shkollës me djemë me lujtë, prapë, deri sa kom fillu me një ekip të futbolit në Gjilanë, për dritën. Për çfarë moshe, për e cilës moshe? Në kohën kërë këmë fillu, nuk ka pas grup mosha, du më thonë, dira këmë kalu në grupin seniore, grup mosha ma e madhe, unë këmë fillu me 12 vjetë, këmë fillu direkt me lojtore të mdoja. Ti, Florentin? Normal, në Kosovë, futbolin nuk u konë shumë i zhvillu ma herët, edhe unë këmë fillu me djemë fillimisht, sepse s'ka pas ekipet femrav, më pas dal nga dal ja ka njësë mu fërmu edhe ekipet e femrav, këm kalu në ekip të femrav, edhe onë si Kaltrina me 12 vjetë është dosht me lujtë direkt me ekip të parë, gjë që sët është më e thjeshtë se ka grupë mosh u 16, edhe është shumë më e mirë. Oke, Florentina, e kena përndryshe portiere, qysh vendoset ash, a ke fillu drejt si portiere me lujtë, Florentina, fillimisht ke njësë me loje në fushë? Ju, fillimisht kam qenë sulmuse, mirë po nuk e di treneri e ka vrejt ndoshta një aftësi që kam vendosjo ose diçkat mirë për pozicion për tjeres edhe më ka vendos në portë edhe ashtu kam mbejt, kam vazhdu. Pse futbole? Është diçka që e kena vrejt që kena talent. Për shambull, kur e vrejt që mund është me bu diçka që femna tira nuk mërën edhe diçka ma ndryshe prej tira, mendoj që u konë dhurat për neve për me zhvillu talentin tonë. Pa e keni provu vetën të njerë, ndë një sport tjetër, dhe pse të reja halo në 20 vjeqë, Florentina? Jo, direkt këmë vazhdu me futbol. Qaj e më ka tërhek mas shumë të edhe, se di e këmë dosh gjithmonë prej e vogël. Ok, lojën e fundit që e keni realizu ka qenë me kampione, është fjaj për ekipin e Hollandës, sigurisht një loj, para loj, një stres i madhë nga arkesit, që ka do të ndodhë, cilat kanë qenë pritjet për andeshjes, Kaltrin? Definitivisht e kena di që kena të boj me kampion të Europës, gjithashtu është edhe nën kampion i botës Hollanda. Dihet kapaciteti Hollandës edhe kapaciteti jonë. Na e kena respektu Hollandën, normal, po asë njerë nuk kena hi në fushë të friksume, shambull, mësë me dollë me dhonë maksimumin tonë. Na të në kohë njëna mundu me dhonë maksimumin prej vetës edhe krejt ato që e kena punu gjatë stërvitje edhe me kep edhe me komptare, jena mundu me shfoqate. Florentin, portalet të kanë qujtë edhe si një ëlli kësaj ndeshje, me qenë se këtë rëgu një disponim një arzakarëshëm për mjë ndihmu komptarës, cilat kanë qenë pritjet tua, sa i përket sa i loje, sigurisht është dhe një krenari? Mas pari, është shumë ndere dhe krenari me bartë fanelën në shtetit tanë, edhe për atë arsye me ndojtë që gjithmonë, gjitha vajzat, edhe trenerat jemi shumë motivun që me nxjerë rezultate sama pozitive për komptarën tonë. Për Hollandën e kemi ditë që është një skuadrë shumë cilësore, duke e ditë që është kampione e Evropës në fuqi, mirë po frikë nuk kemi pas asë njëherë. Normalisht nuk kemi frikë nga asë një kundërshtarë, sepse nëse kemi frikë, atëherë nuk kemi pse me hy me lujtë. Normal jemi angazhu edhe jemi mundu me nxjerë një rezultat të mirë, ndoshta mos me pësu shumë golla, mirë po kjo është realiteti, që në të ardhmen besoj se do të punojmë edhe më shumë. Për dhe sa po fletë Florentina, apo të shëndirë dhe knaci me bajt fanelin e komptarës shtetit Kosovës. Unë emocionova e rëzakone shumë dhe po më vjenë shumë mirë që në ato jetu në këtë ku, plirë ku, vajza tona të reja, talentume, po munën me shprej talentin e me jep energjin e tëre,
me bo diçka për Kosovën, zdo me thonë kjo veç në sport kemi dhe talente tjera, në artë, në kulturë, po më interesan kushtet si janë, sa i përket ekipeve për ndryshe i kemi edhe lujnë për Mitrovicën. Të fillu prej kushtëve në Kosovë, do më thonë jemi veç dy ekipe ma cilësore, që kanë kushte ma të favorshme për me mujtë më merë me sport. Për momentin, ekipi Mitrovicës i ka kushtet që ma të mira, do më thonë, në Superligën e femrave, ndërsa ekipe tjera nuk është që jenë zhvillu qaqë për me ofru kushte pak ma të mira. Po sa i përket pandemis, tash sigurisht ndryshë është zhvilluat loja me publik, ta keni përkrojën e publikot e tifozëve të ndryshëm, kohrat kur i luni me publik, sigurisht i kujtoni, sa janë të interesu njerëzit për të shikuar lojt vajzave? Mendoj që këto lojt e fundit, pasi që publiko e ka po që po angazhohemi maksimalisht, mendoj që ka fillu edhe interesimi si i medjave, po ashtu edhe i publikot. Por më herët nga ka mungu pak përkrahja. Për atë dhe, unë gjdo herë potencoj që femra duhet kënë pak më shumë përkrahje, sepse jo mungën, e dim gjithë. Definitivisht, tash jeni në përgaditjet lojës tarshme që cilin do të aluani në Champions League, me një ekip nga Austria, Kaltrin? Po, tash e kemi lojën me ekipin në Austrisë, dhe më thonë Ligën e Kampionëve, u hedhë shorte e kena në Austri, dhe më thonë jemi mësafer. Do të shkone atje, po sa po keni problem me punën e vizave? Ka qenë problem, për arsye se shumica nuk jem pajis komplet me viza, dhe më thonë nuk pajis vesh gjysë ma ekipës, ne i kemi pas vizat prej përfatsusës që i kemi pas ma herë, tashtë kanë mejtë më kompletu deri në ditën e hënë. Wow, dhe me thonë sigurisht kjo vazhdo tjetë problemi, jo vetëm sport, po dhe në shumë pjesë tjera, problemi vizave për shkuar jashtë Kosovës, për të zhvilluar në gjarjet në ndryshme, tinë që ka më interesan, përkrojnë matë madhe drejtë këti rukëtimit tënë nga kushe ke pasë, dhe ke pasë momente kur ke doshë me hek dorë nga futboli, sigurisht jemi pak popullë, që para gjykojmë, ngutemi, flasim, indojmë gjona, thojmë kjo është sporti meshkujve, nuk është për femra? Përkrahjen më të madhe, natyrisht e kam pasur nga familja. Nëse se kisha pasur nga familja, zbesoj që kisha vazhdu, ose kisha fillu më mirë me futbol. Në fillim ka pasur shumë para gjykime, ka pasur njerës që nuk e kanë ditë, një femën, kër i thëtë dikojtë për luj futbol, të ka pytë apo lunë me dora me kom. O kom, diçka shumë, adhen, e pa kuptushme. Mirë po, tashtë gjithë shka po shkon duke u përmjërsu, edhe kushtet, edhe gjithë shka, edhe besoj që edhe për neve, është të bo gjithë dhe ditë e ma mirë. Po ti? Po, gjithashtë të njëjtë, se kena fillu me një kosit njëjtë, njëjtë, edhe ka qenë para gjykimet e njëjta. Po, normal, familia ka qenë përkroja kryesore, ajo që gjithmonë të shtynë me bo diqka ma shumë. Para gjykimet gjithmonë kanë qenë të lojeve të ndryshme. Shambull, kër i thullë, jam luj futbol, tani e bojnë apetat pytjen, futbol apo? Do më thonë, femën futbol, futbol, ta më në kështo. Po, tash gjdo herë mendoj që kam fillu mu thuj këto barira. Tash është edhe ekipa e femnav u 16, do më thonë me grupë mosha 3, ku mënën me fillu direkt me vajza të reja ma të vogla dhe ku mënën me shfosht cilësi dhe kapacitet për në tarnën. Sigurisht që i ndjekni sportin e futbolit, ndeshje të shumë ta, edhe të meshkujve dhe të femrave, shihni që shumë kosovarë të talentum, shkojnë për të luajtur për ekipet të ndryshme, po besoj që diskutohet pagesat jenë shumë atë larta, i keni ju këto andrat e juje për fushën ndërkomtare? Normalisht, kur fillon të merresh me një sport, gjithë synimet janë që të arrish sa më lartë. Edhe ne kemi ato ëndra që ndoshta një ditë pse ju të mos depërtojmë në Evropë. Mirë po, nga Kosova me depërtu jashtë është shumë vështirë. Kështu që se di nëse kisha pas mundësi, kisha pas qef me lujtë me një ekip evropian, cili do qoftë, se ka shumë ekipe të forta të femrat. Normal, futbol e Europian dalën shumë prej futbolet që jena të lujtë na,
Edhe normal, ëndrat e mia janë gjithmonë për me lujtë në Evropë me një ekip. Të më thënë, kur të lujna, gjithmonë me ndojna për një diçka që më nësh me arrit, edhe që më nësh me po vetën ma mirë. Po, une po du me cek që po flasim për ekipet të ndryshme, po kisha pas qef për komtare, më së me ndru asë njëherë, me vazhdu me na supportu edhe nëse boheni y edhe njifëni në gjithë botën, është mirë, më së me lonë këtë Kosovë dë vogël. Ok, po besoj e kemi gati dhe kolegën e Florentinës dhe Kaltrinës. E kemi edhe në lidhje drejt për drejt nga shteti Gjermanisë Erëleta Memetin, futbolistë tjetër e kombëtarës Kosovës, e cila pas ndeshjes me njerë është dashur të udhëtoj për atje. Përshëndetje, dashur. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesë. Këtu nga studio të përshëndesim është Florentina, është Kaltrina, janë bashkëtarët e tua të ekipit të kombëtarës, po besoj që edhe pse lojën e fundit keni pas një humbje, po flasim për një ekip, si që të sekën e vajzë ato kampion Evropë dhe nën kampion bote, e letë të regovim pak ndjenja që i kishe para kësaj ndeshjes. Une, për mu vete, e kom pas dinën të mira, se e kom po që një ekip edhe nga lojtorët Kosova, jem një ekip shumë fort, edhe ina pregatit ashtu edhe maksimum, edhe qështu në kina hinë edhe në luj. Edhe këto litarë të Kosovës shumë knaci është me lujt me ta. Po pse zgjedhët lua është për kombëtarën e Kosovës, Erëleta? Qysh? Pse zgjedhët lua është për kombëtarën e Kosovës? Unë, derin unë në zetë kom lujt për Gjermani, po tani në mprill 2019 e kom shkët parën her me kombëtarën e Kosovës, e kom këshyrë me një grumbullim që është atë që janë treningo, që është ekipa, edhe qaq më ka përqyrë që zemra ka thonë me shku në Kosovë, me lujt për Kosovën, edhe jam krenar që ban me lujt për Kosovën e mboj me kontribu për ta. Erëleta, edhe pse ke mungu në lojën e fundit me Hollandën, po besoj që përkroja morale nga ti ka qenë maksimum edhe je mundu sa të pak me qenë ofër, edhe pse jo fizikisht, po pranë bashkëlojtarëve tua në njërat ndryshme? Po, në prej shpis e kom përkroja qika të kom kështë krejt lojën, para lojës kom shkru me qika edhe të shto pres largit, s'kom pas qeter mundësi ma shumë me përkroja që shto tani. Erëleta, po më interesan, me qenë se vajzat i pyeta se kur kam fillu të miren me sportin e futbolit, kësha pas qef me ditë dhe për ty pak, se si filloj gjithë shka me futbol? Unë e kam di vazhni, edhe ato kanë lujt, ja kanë njësarët me lujt futbol, edhe tani e kore kom pas në nëvjet, po vim kashtina dhe mu me zarë, me lujt me vazhni. E tani që ashtu e kom po shpejt që është të shira jem me arrit të shko me futbol, e tani të vazhdu futbolin, kom rrit me klubë më të mdoja, e tani qështu. Po me ekipin për cilin veçluan, si po shkojnë punt, qëfar rezultate jeni duke bërë atje në Gjermani? Unë për momentin luj për SC Freiburg, najna në parë ndik në Gjermani, edhe për momentin është, kem shumë rezultate pozitiv, na që tash kem veç probleme me pandemi, se këto në Gjermani vetëm liga jonë do mu vazhdu, edhe tjera ligë dojnë munal krejt, po na që na në parën ligë kem mundësi me ushtrua lau, edhe besoj që ka më ka një kohë e shtirë me pandemi, ama ba të qishë. Ok, po me qenë se luna e përkombëtarën e Kosovës, sigurisht e vrenë dalimin dhe kushtet cilat vajzat tona këto stërviten, në qëfar vështërshësish kalojnë puna e vizavë, si që të sekëm edhe më herët, për të shkuar jashtë vendit për të realizuar ndeshjet të ndryshme. Si e sheti këtë problem, këtë punë? Për mu nuk është një probleme ma, se unë jam e kom zgjellë Kosovë, me lëjtë për Kosovë, edhe që ashtu e di qarë probleme kënë mujtë me pasë, edhe kësta sene janë veç adin problemet vogël edhe
nuk janë shumë, nuk mirë shumë me ta. Po besoj edhe ne përderisa është talenti, nuk mungon dëshira për të realizuar, sigurisht që kushtet janë kalimtare edhe shpresoj që të ne kam u bën një ditë mirë edhe për vajzat tona. Erëleta, faleminderit shumë për këtë lidhje direkte, me shpresë që shumë shpejt kemi më ju pasë në studio, me shumë qef ju përkrojmë edhe ju ftojmë sidomos mas fitoreve të festojmë së bashku këtu në RTK. Faleminderit shumë. Qika, ju falenderoj dhe juve shumë për kohën, kësha pas qef për fond, me qenë se jeni në studio, me atë një mesazh për këtë vajzat e reja, cilat pse ju e shohin në veten një talent, cilin veç mund ta realizojnë një ëndër tyre. Mendoj që nëse e shohin që kanë talent, fillimisht në moshë shumë të re, mendoj që është mirë me fillu më marrë me qatë lami që e shohin ato që kanë talent. Sepse në Kosovë, vazhdimisht, po zhvillohen edhe për femna sportet, edhe pse mos më marrë me sport, është diçka jashtë zakonisht e bukur. Po të Kaltrin? Po, sigurisht nëse e shohin që kanë talent, edhe që e kanë për krojën e familjes, mendoj që du të me bujë gjithmonë që ato që e dënë, edhe sigurisht që me shfosh talentin e tyre. Kështë që mësë hek një dorë prej o andrave, se të nërë që cekën e vajza tona, është duke shkuar, duke u përmirësuar gjendja, qëfar do sportit, qëfar do talentit që e keni përnë një rrëth ti edhe rrëth o andrave të tëre. Faleminderit shumë e njerë për kohën që ka. Faleminderit shumë edhe për promovimin e futbolit femnave. Pa tjetër, kratësi.